Kur debati arriti majat e tensionet më të larta, vitet 2017-2021, këta të gjithë nuk mai mënd kemë folur një gjysmë fjalë të gjitha. Të marrë me emra nga i parë deri i fundit, këta ishin ata që rrinin poshtë organit, siç thot zoti Burimi drejt, jo unë dhe ca tjerë. Burimi, si e shikon fundin e kësaj historie parlamentare në Shqipëri? Kulluri nuk kulluri që ndroi krah politik, që në emision, të kujtohet kulluri të ndrora deklaratat tua që thoje kundra bashës, kuqe bëshën. E tani, ti fletë për moral, habitem. Te ti për moral... Se kupton, se është kategori si prore morali, mos më habit. Se kupton, se ka shkërgur e dy në studi, se kupton. Jam idiot, ka problem. Jo, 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 do intelekt morali, është është intelekt morali, nuk është është mekanike. 10 vjetë, shkotar, jam idiot, ka problem. Sta thashtë, me atë vetës, s'ka më ofenduar një. Moral, ti për moral, ti që ndronë, dhe një jetë, kam thëmë, parti, krasë që ndronë, gjaket, për më nivitim, ta kam shpjeguar, do të shpjeguar prapë. Do të shpjeguar prapë, se? Apo s'kupton, prapë, ne për thëmë. Po se se kupton moralin, që do intelekt moralin. Po ke një artikull të BBC-s, media më independente, më kurajoze, më profesionale, që të nxjerrë sot ullumin e financimit rus ndaj Lulzim Bashës. Po, financimit rus ndaj Lulzim Bashës. Ullumin, ullumin, e thot me emër, ullum, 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 financuar nga shoqëri ruse, në Guacka, nga Londra dhe në Seshelën. Dhe ky Lulzim Basha, të thot artikulli i BBC-s, ka sot kurajën të bëjë në Parlamentin e Këshillit të Evropës një racion për abuzimet e për mirat ruse, që do të sekuestrojë Evropën. Nuk ka vetë emëruar Basha. Vetëm. Kjo është një moral dhe një herë mos e ke me si thua me gjeometri variabël, themi frëngjisht. Së treti, sot që Berisha e përdor për familjen e tij, po sigurisht, kush problemi? Ti mendon se Trumpi në Amerikë gjithë luftë të e bënë për Amerikën, se e bënë për vetë e vetë që ka ditë procese, ku të që Le Pen në Francë, gjithë luftë e bënë për Francë, se e bënë për procese që ka vetë në vetë e vetë. Pa s'ka moral e të? Që? Që i puna një, s'ke moral, e ti ndrove. Si si? Që me ta njërë. Ti që s'ke moral, që ti ndrove, e ti ndrove parti, s'ke moral. Ta kam shpeguar unë punë morali ti, po nuk e kupton dot, më nuk nëzët i e kupton, është problem, që të bëndë të një. Shë e tretë emision, po nuk nëzët, nuk nëzët. Dhe mos e lodhë më një kotë, mos u mundon me të qështë. Unë faqë atë zhjet, unë shop fundamentet. Unë pa të shëka pinge, këto nuk shëfte, kjo është problemet. Nuk i kupton, nuk i kupton. A i fëtuaj, se nuk i kam im në gjykatë qytetëse, do të shkoj majoranta. Unë shoh fundamentet, shoh themelët. Themelët, ke thënë një forcë politike, që dhe nënë tonë që të përgjigje. Ku kire Basha, si një gjumë, në 4 majtë, jo, nuk patë asim për e gullë ti. Unë fletë gjumë, unë s'ka fletë gjumë. Raporti, ju së të qërë, që edhe pa memoria, një pa intelekt. Në Shqipëri, bastardia, bastardia, ti së fletë për moral, ti me të bëjshën akoma. Po kjo skandal. Haroni i bëjshën, bëjshën dhe 10 vjetë ka. Dhe fizikisht. Jo më troj sa malë, se unë kam punu me të dhe. Nuk jam përgjit pa shpirë në e bëjrë si puna jote. Në vje shumë keqë që i uronë vdekje tjede. Kjo është shumë e rëndë kjo që bëndi. Kjo është shumë e rëndë kjo që bëndi. Kjo është anti njërzore, të dish. Shironi dhe bëjrësha, bëjrësha, mund mos shumë një fare. Mos që fare ke sperma të tjatë. Mos folë shumë për njës e shkurë. Që në një vënd të Shqipëria, ku vjen Macroni, Scholz edhe von der Leyen, nuk e bëjnë asë një kritik Ramës. I bëjnë kritika sot të Europian, Polonit, Hungaris, i si bëjnë Shqipëris. Kjo është problemin. Qoj qik numin se qoj dyja që kam qenë për balë Ramës, kam qenë e Brisit e në fundë biles. Po se shefti, nga një stacion këti, shef vetën tënde, nuk e pa njëri. Blej platforma të të shës, ose digital. Qo është më shumë emision. Demokratik. Burimi. Edhe i vazhoni me një pensionist. Pyetja, pyetja.